Dar pe mine ai Dumnezeu de la ani amici de tine pe care le iubă. Să se vedu că dima ta, ca pe mine de la Dumnezeu de la când vrei să poți regula la creșteriate, atcași. Zis da știu, pe mine de miși ca să se învitu în galitare. Văd mult panică. Văd lăcută. Miși ca să se ca în gordul galatia. Apoi miși te țile în mierzi ca pasti sa muzeu de ca ai ciut din luftim veri sa tăprită de tângol de-a meu în achetul să iubă de eu te tind eu. E de către ca lui am luat cu gelat se sa eu ca în gord și ca țof a eu ca în galitar ca leam moștubit de ca țof. Zis da știu miși ca să se ca în gord dar te răzuari prin de nevendi tălat. Apo nga ajo që ka nësot me shoqit e saja dhe me drinin e saja shkuat dhe ka sot. Dhe ajo kafsh e fundit e cila e ka mangër e gërsira bisha. Mu për këtë gjërë ne nuk e kemi të lejuar nësë ajo ka sot, por nëse ka shenja të jetës e sajë dhe ti merë me e terën, atere kemi të lejuar. Me këtë gjërë Allah të gjëlar me e bërit të qartë, dhe të kemi të ndaluara u para ekstremat ta kafsh i hanë. Ashtu si që tashë të timin. Thoshim, dheri sa ne vrasim një kafsh, se mos e lamë që ka sa që e ka parë zonë. Këtë tradit të ndit të tire Allahu më gjelar më angalor dhe e la sot e kësa i dit e shkenca që të zbuloj diqka nga kjo mirësi Allahu nga këto ajetët sot shkenca e nëzbulonë se një kafsh e cila nuk të tërë dhe nuk i tërë gjatë. Ajo formon në rusullat e gjatë të kuqe kësaja, mbretin në mish parazite dhe bakterit të ndryshme, të cilët shkaktojnë smungje të ndryshme. Dhe mund për atë gjatë për të mbrojt dhe gjeti pastër, shdo gjonë që ka është e pastër Allah nga lejon. Nga lejon gjithashtu edhe nga e kërsira të cilët gjuhën, gjantari gjuhën. Me mjetë cila ka qenë më para shqyjeta apo sotë cila është pushka. Dhe nësa e shkohët dhe rjetë gjaku, delë, pastrohët dhe ketë vejuar një gjuhën, po të spari duhet që ka përmendi shemë në Zotë. Dhe pastaj ta gjuhën shumë e kërsirë. Dalot nga shtazët dhe shpezët, gjithë qka nga shpezët që hanë insekte dhe qka kam të tërta që jenë në mishë në grënëse dhe gjithë ashtu dhe ka kashët të cilët kanë danë dhe jenë në mishë në grënëse. Allah të gjelar me këtë e kompletoj atë shëqri për edhe me dhe sot dhe në mësoj regullat e fejtë se si duhet me të jetoj njëtën tonë të përdiqme dhe gjithë qka të tëri nga emri në Allah të gjiblotë. Dhe tërja ka disa kategori, disa regula, parime, norma të cilët ne duhet të izbatojmë duke përmend emrin Allahu, duke marrë leje dhe pastaj e tërë dhe e marrë në shqimin e sajë. Ashtu si që tash, nëse një kafshë ka ngrënë bisha, apo nuk është bitë karame një moçaj, dhe akoma ka shenja të jetës sësaj, lëvizën bishti apo këmba, nëse ti e tërën dhe i delë shpirtja të rekemi të lejuar, por nëse cofën, nga coftirën nga kosirat të kimi të ndaluar. Ibn Abi Talib i thotë, nëse tërën në një të ngulfatur të rësuar, nëse të shkuar që e delë vizën në një këmba apo krabë, hajë. Gjithashtu nuk duhet të lejohet që kafshët të ngulfatur të mbisën, të mbiten apo të maltratohen me rahje deri në mbitje apo me sirë të cilët kam borë me muzeret deri sa kam në shpitu në dashma të reguar kafshë. E dhe këtë gjënë, Zotin a i talonë. Gjithashtu, gjithë shka që terët bigurët e ngullur, për ma bukiha alen nusuk, rëndë harem i shërifti qabës, ata në kohën e gjamiljesit, arabët, ndani disa shqyjeta, disa kur të ngullur,
kremnih kurbane për idhuj. Zotë e ka ndaluar dhe ngrënjë në mishin të këtire kafshve, për shkak sa do thereshin me emër të zotrave të tire të Rubelit, Latit dhe Uzajit, dhe nuk për këtë gjahë Allah në ndaluar të shka që të meret, jo në emër të Allah, është e kajëmanë. Sepse me derin ti kërkon leje dhe dihet se vetëm Allahu Xhelalu Xhelal është krijues të gjitha krijesave dhe e pranon një gjë të tillë. Dhe në fund, pas gjithë këtyre dhe grupeve të ndaluara të kafshëve, e përmend Allahu Xhelalu Xhelal, wa an tastaksimu bil aslam, u ndaluan për ju edhe kërkimi i fatit me shigjeta. I ndëruar i gjema. Se Allah me rrugë edhe një gjema kërkimi i shidjeta me falë. Falë. Ata që që në falë kërë kishin dhe një punë shumë të rëndësishme para islamë. Kërë të ishin të shkojnë në luftë, të martoheshin. Apo kërë kishin dhe një mjetë që e transportonin me deve për tregti. Dhe një punë shumë të madhe të tire, ata shkojnë në gjabe dhe kishin një njeri cili ishti paguar për atë punë, kishin disa shigjeta të cilët i futni në një drast dhe në shigjetë të shënonin ma lejoj zotë im apo ma ndaloj zotë im dhe shreta haroj. Paguani 100 derhem argjet dhe 100 fat. Nëse i ditë të shigjeta e parë ma lejoj zotë im, a e krinta punë që ka kishtë madhështore. Që ka kishtë shumë në rëndësi, mardohi. Nëse i ditë të shëgjeta më ndaloj zotin, atër ata ja ndaloni vetës dhe nuk mardohesh. Apo nuk krinin punët të cilët i kishtë shumë të rëndësishme. Nëse i ditë të shëgjeta e tretë haroje, përse një futni në tras dhe të qitë një falë dhe i sa t'i dale e para dhe i dita dhe vefronin këtë mënirë, duke besuar sepse më lejonë zotrat e tine diqka të veprojnë, apo andalojnë. Edhe këtë gjë Allahu Xhelalu Xhelaluhu andalojnë, sepse është shigjeta për fatë. Apo në kohën e sotit, udhja e shigjetës të cilët ne e praktikojmë në pastore të ndryshme. Nish x apo diq. Dhe ti mendon se do të fitojsh në gjë të tinë dhe nuk e kërkon nga Allahu që plot të mirat të cilët me i kalonë. Këtë gjonë andaloj dhe është haron i marë, është më kapë. Dhe nuk duhet të vetrojmë, sepse është diçka që ka njetë prej para islamëve dhe të që futët krishterët e brejnë e vazhdojnë një gjonë të tilë të i mashtrojnë njëmësi. Pasi që tiri e dhe zani, edhe pse ka të folim edhe më shumë, por ne këtu do të përfundojmë edhe përfundojnë a jeti kuranon nga këto ushqime të cilët e kimi të ndaluara për të imangë, dhe ato të gjitha tjera, pasi që Allahu Xhelaluhu andaloj të do atëherë ata e pjetën Muhammedin a.s. Qka në lejon Zotin, pasi të gjitha këto në indaloj të cilët ata i vepronin, dhe atëherë zbritja jetë kur anor tjetër që Allahu Xhelaluhu ta ju jetë lejuan të gjitha ushqimet të cilët jënë të pastra. Të gjitha ushqimet tjera i kemi të lejuar atë të do andaloj, sepse janë të ndikta, të friqta dhe jënë për të mire në shëndetit tonë. Në fërë të rusëm Allahu të gjelarë, të edhe ushtimet të cilët të konsumojnë, me edhe në Allahu të konsumojnë dhe të imam, e rusëm Allahu të gjelarë, që rinim tonë të alëzojnë në rukën e drejtë, në këtë rukë të islamit, dhe cita islami është jetë e njeriut, apo e në shëqvijet, e rusëm Allahu të gjelarë, të edhe leqët tonë Allahu të jetë shëndet, të vdekurit tonë Allahu të mëshironë, në shëllam, e lusim Allahu të gjelar që të gjithë dhe në këtë rrugë në alëzonë. Falemenderime dhe lartërime të takojnë vetëm Allahu të kryuësit të gjithësis, Allahu të gjithë. Wa kullu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lillahi al-fatiha. Ara ad-dunya, ara ad-dunya. هي في يدي